Të gjithë personat që vinë nga jashtë do të karantinohen për një periudhë dyjavore në konviktin e Universitetit Luiq Gurakuqi në Shkodër. Vendimi u mor nga prefekti i komanduar i Shkodrës, Besford Lamallari, dhe kryetaria e bashkisë të Shkodrës, Voltana Ademi. Si rallëher, një përfaqësues i zgjedhur nga opozita dhe një tjetër nga qeveria u dakordsuan për masat shtrënguese për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të COVID-19. Konsensus që reflektuan edhe para medias. Arritëm në një vendim të përbashkët. Shkodra është qyteti i dytë në vend për nga numri të infektuarve. Problematike ka qenë situata në Tregje dhe në këtë aspekt janë marrë vendime drastike. Duke filluar nga data 14/4/2020, pra data nesër, veprimtaria tregtare në Tregun Rus do të ushtrohet një ditë nga tregtarët që kanë kontratë për hapësirë tregtimi të shënuar në numër çift. Dhe ditën pasardhëse, ato subjekte me numër kontrate të shënuar tek. Duke filluar nga data 14/4/2020, veprimtaria tregtare në tregun Zdrale do të pezullohet për një periudhë dyjavore. Merren masat restriktive, jo për shkak se kemi pasur problematika që lidhen me epidemiologjin apo infektimin në atë zonë, por për të marrë masa shtesë për të parandaluar çdo gjë që mund të jetë në ditët e vijim, por ne duam t'i marrim paraprakisht. Kjo është arsyetimi. Të gjitha subjekteve tregtare në Shkodër u kërkohet respektimi masave higjieno-sanitare për shitjen e produkteve ushqimore.